Adnan Aliu dhe Emin Xhaferi, dy mjeshtrit e kavallit nga Gostivari, janë kthyer me dy çmime nga festivali folklorik gjithkombëtar Rapsodia Shqiptare Skenderaj 2022. Ata janë dekoruar me çmimin për instrumentalin më të mirë dhe grupi më autentik. Në një garë ku pjesëmarrës kanë qenë 45 rapsod, këngëtare, grupe folklorike nga të gjitha treva shqiptare. Aliu thot se ky festival ka pesh shumë të rëndësishme pasi organizohet për nder të 28 nëntorit, një datë historike e popullit shqiptar, kurse figurë kryesore e festivalit është heroi ynë kombëtar Adem Jashari. Festivali Rapsodia Shqiptare që mbahet në Skënderaj është njëri ndër festivalet më të mira në trojet shqiptare, pasi që aty vlerësohet gjithçka që është burimore dhe që është rapsodike. Ishte festival që u mbajt më datë 26, 27 dhe 28 nëntor. Për nder të festave së nëntorit, mune edhe në Skënderaj në prekas të legendarit ton Adem Jashari, dhe nga juria profesionale ne u vlerësua me dy çmime, edhe atë instrumentali më i mirë dhe grupi më autokton, apo grupi më autentik, do me thënë ne prezentuam instrumentin më të lasht i lirë, që është okarina i lire, fyllin, kavallin dhe gajden, dhe veshja e re kësepërme, do me thënë ishin këta instrumente dhe kjo veshje që u vlerësua nga juria profesionale me dy çmime në këtë festival. Aliu thot se ata janë ndoshta gjenerata e fundit që interpretojnë me këto instrumente burimore shqiptare në të gjitha trevat shqiptare. Ai thot se janë të gatshëm me kolegun e tij të mësojnë gjeneratat e reja në këto instrumente. Fatkeqësisht, domethënë në gjithë trojet shqiptare për interpretim dhe për prodhim të këtyre instrumenteve nuk ka. Do me thënë jemi generata e fundit, po dhash zoti që pas nesh të kjetë edhe trashintar të tjerë që ta vazhdojnë këtë tradit, mirë po nuk ka as interpretuas as prodhuas të këtyre instrumenteve, ne gjithmonë jemi të gatshëm që të ndihmojmë edhe generatave të tjera, dhe pikrisht ja ka këtu mund them se kush ka dëshirë apo vullnet që të mësoj këto instrumente, lirisht është i mirë se ardhur, pasi që janë instrumente tona më të vjetra, nëpërmjet këtyre instrumenteve ruhet historia dhe tradita e popullit shqiptar. Çmime e gjithandej, por pa mbështetje institucionale, thot Aliu. Pjesëmarrës kanë qenë edhe në festivale ndërkombëtare dhe gjithmonë janë kthyer me çmime, por edhe argjimet i mbulojnë vet. Ne bëjmë gjithçka punë vullnetare dhe shkojmë me gjithë kënaqësi dhe vullnet për t'i prezantuar më tepër këto instrumente dhe folklorin ton. Mirë po ja që kjo vlerësohet nga juria dhe gjithmonë arrim që për Gostivanin të marrim çmime të para. Do të thonë nuk është festivali i parë që kemi marrë çmime të para, kemi marrë çmime të para në festivale ndërkombëtare, në festivalin e Parisit, në festivalin e Polonisë, Slovakisë, do të thonë festivale ku prezentohet kultura dhe tradita e popujve të tjerë, por populli shqiptar është shumë i lashtë dhe gjithmonë arrit që të merrë çmime të para. Ndryshe, si vjet ka qenë edicioni 17 i festivalit folklorik gjithkombëtar Rapsodia Shqiptare Skenderaj, nga ku dy rapsodët gostivarës u kthyen me dy çmime.